futura këtu në studio. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Bëj dhe përshëndetjen e tyre që si kanë mësuar dhe mësueset e tyre të baletit. Bravo, vajza! Të mrekullu, jo, para se të uleni, e janë këtu se ne do presim Zyshbelën, apo jo? Atër, duaj që të leshikuesve, ose pare njerë mirë mbrëma, apo hymë me këtë performancë të mrekullueshme të këtyre vajzave, balerinat të vogla të cilat jam e sigur që pas disa vitesh do të pushtojnë skena tona. Atër, që da dini, shkolla e baletit fillon për të gjithë në klasën e 4 të fillores. Pra, kush dëshiron të shkoj në shkollë të baletit, zhvendoset atje në klasën e 4. Dhe pikërisht këto vajza që ne kemi sot në studio, janë gjenerata e parë e shkollës së baletit të tanishme. Pra, janë ato që po mbarojnë klasën e 4, ose le themi viti i parë i shkollës së baletit. Kështu që urime për këtë vit të parë që keni përfunduar me sukses në shkollën e baletit, ju lumt, duke qenë kaq të bukur sot, me çfarë t'ju krahasoj? Me fluturat, si pika uji, si balerina të mëdha skene, Carla Fraci, një mrekulli sot në studio më kënaqet. Jeni shumë të bukura, si kristale. Ju ftoj të, jo, do të presim Zyshbelën, harruam. Është drejtoresha e shkollës së baletit. Në fakt është mikeshe e programit tonë dhe mikeshe të gjithëve. Kush nuk e nje Bela Arbanën, drejtoreshën e pasionuar, balerinën vet dikur dhe që sot gjithçka ajo e transmeton tek brezat e rinj. Me një pasion të jashtëzakonshëm për balerinat e vogla, të cilat janë duke u formuar në shkollën tonë të baletit, një shkollë vërtet shumë e mirë, ju e dini se çfarë famë tashmë ka fituar shkolla jonë e baletit edhe jashtë. Të gjithë balerinët shqiptarë që shkojnë jashtë bëjnë emër dhe kjo është pa diskutim falë shkollës sonë të baletit. Unë me shumë duar trukitje dhe bashkë me balerinat tona të vogla duhet të presë drejtoreshën e shkollës së baletit. Bela Arbana, e presim! Zyshbela, Zyshbela, se këshu e njojnë të qitë, mirë se erdhën. Shumë për të prezentim. Falenderoj unë ty. Eshte kënaqësi të shme. Kënaqësi edhe për mua, kemi bërë dzing pak me ngjyrat sot, po është sa bukur kombinojmë edhe me vajzat e vogla. Sigur të ishim kombinuar më herët. Do të ulemi, Zyshbela, sa na mrekulluan këto balerinat e vogla. Ja, është brezi më i ri balerinave që po formohet. Brezi i parë, le të themi më pas. Të them të drejtën, unë të bëj një retrospektiv. Po, sigurisht. Kam lënë klasën e Bjankës. Do t'i bëjmë pak vend Zyshbelës, do t'i hapim pak vend. A, bravo, se ka vend për të gjitha, shumë bukur. Ja, ja, ula t'u zëmë. A, dhe shumë mirë. Si kundur e dashur, ju gjithmonë një një dritare e hapur për shkollën e baletit. Sa po lash Bjankë, Neskin, Grazkjeta, shumë balerina. Balerina që tashmë e kanë marë rrugën e tyre dhe i përshëndesim, sepse tashmë janë të studiuar jashtë vëndit. Dhe gjithmonë susë, do një brez dhe është një generatë e re. Dhe këto janë vajzat e klasës 4, që me shumë dashuri dhe përkushtim, interpretuan këto valës, ka ishte bukur, të them të vërtetën, është një valës shumë e vështira, sepse kërtesh valës, me 6 muaj shkollë nuk ka qenë shumë e lehtë. Megjithatë, çfarë emocioni kur e shoh kështu, sepse jam e bindur që pas disa vite do të jenë të rritura duke dhënë shfaqje si balerina të mëdha në skenën e madhe në Teatrin e Operës të Baletit, ndoshta në skena ndërkombëtare, ku nuk do t'ju shohim. Kështu që ju uroj rrugë të mbar në artin e bukur të baletit që ju keni zgjedhur. Si bëjmë përshëndetjen ne kur themi faleminderit? Oh, çfarë mrekulli. Kjo është edukate që është shkolla baletit e dhe. Sa bukur, sa bukur. Pra është një vit që mbaron, jo vetëm për vajzat e klasës së parë, le themi të shkollës së baletit, ose ndryshe të klasës së katërt, krahasuar me shkollat e tjera, por ndërkohë edhe për gjithë nxënësit. Si po përmbyllet ky vit, Zyshbela? Ky vit po përmbyllet me një sukses jashtëzakonisht të madh, në datën 5 qershor, në Teatrin e Operës së Baletit, dhe si gjithmonë është një suport dhe një derë hapur për shkollën tonë, do të zhvillojmë dy mbrëmje gala. Janë nxënësit maturant, dhe është shfaqja e shkollës baletit, ku është me pjesëmarrjen e gjithë klasave përkatëse nga mësuesit që kanë punuar me nxënësit e shkollës dhe njëkohësisht është realizimi i objektivit të shkollës baletit, gjithpërfshirja e nxënësve në tempullin e shenjtë që është Teatri i Operës së Baletit. Ku shenjim njëri dhe respektin e gjithmonë e falenderojmë skenën sepse absolutisht. Për ato i punojmë gjatë gjithë. Ajo është e shenjtë për ato balerina të vogla dhe për të gjithë që rriten le themi me atë ëndrrën e madhe për të performuar dhe për të marrë duar trokitjet e publikut në një skenë siç është Teatri Uni i Operës dhe Baletit. Mirë, Zyshbela, ka qenë një vit i vështirë ky për shkollën e baletit duke pasur parasysh që është një art jo i lehtë. Kërkon shumë pasion, kërkon shumë dedikim, përzgjedhja e nxënësve që të bëjnë pjesë e shkollës së baletit, unë e di që bëhet me shumë kujdes. Kërkesa edhe dëshira është e madhe, por ndoshta jo të gjithë kanë mundësinë aty apo jo të jenë pjesë. E the shumë bukur, sepse shkolla e baletit përbën një pol unik dhe shumë universal.
është një shkollë që i afron të gjitha disiplina dhe përgatit nxënësin të gatshëm në tregun e punës. Pra nxënësin në shkollën e baletit. Sapo e mbaron ciklin e mesëm, ata shohet në teatrin e operës dhe baletit dhe në teatrët më prestigjioze homologe që ne i kemi si motra dhe janë me të vërtet nxënës të talentuar. Pra është një shkollë, ne gjithmonë e themi, është një shkollë me dyert të hapura. Dhe fal kësaj gjenerate të cilët dhe unë gjithmonë e them në shemi njohja dhe respekti, është lënë një shkollë e pastër dhe në lëzim nga 5 ikonat shkollës baleti që unë gjithmonë dhe stafi jonë me shumë dashuri dhe përkushtim jemi me njohës në pafundësi. Absolutisht. Falqyre jemi në këtu sot. Ne kemi mikrofonin këtu për vajzat, unë do doja që emrat do na i thoni një çikë, me radhë. Ti them radhë dhe mikrofonin do ta kalojmë me radhë. Është ukrainse. Është një shkollë multinacionale dashur. Vërtet. You can speak in English or step by step in Albanian. Do të thonë ka ardhur Sophie, the name is Sophie. Your name is Sophie. You look wonderful, Sophie. So, you live here in Albania? Yeah. And why have you chosen to study at the ballet school in Tirana? I like. Se ka zgjedhur shkollën e baletit në Tiranë. So much ballet and I pëlqen shumë baletit, do shumë baletin. And the ballet school is like beautiful, difficult but so good and like është një shkollë e bukur, është një shkollë e vështirë sigurisht, por ja vlen apo jo? Vaganova ballet. Ja vlen. E po, sa bukur. Sepse kemi dëgjuar histori të tilla, edhe nga Italia kemi parë nxënës që të vinë të studiojnë në shkollën e baletit tonë këtu. Ne shumë shpejt, dhe unë këtu jam dhe një falënderuese, se jo, dhe të mrekullueshme Tili Shaqiri, ne në periudhën e korikut, 22-28 korik, zhvillohet një masterclass ku do të marrin pjesë shumë fëmijë nga të gjithë shkollat homologe, Itali, Turqi, Francë, Gjermani në shkollën e baletit. Shumë bukur. Do ta kalojmë mikrofonin tek shoqja për t'u prezantuar. Emma Fetahu. E gëzoft, pse ke zgjedhur ti baletin? Unë kam zgjedhur baletin sepse më pëlqen shumë disiplina që kemi në balet. Dhe baletin ka, për disiplinë ka baleti. Dhe adhuroj të bëhem balerin. Në, ëndra jote është të bëhesh balerin. Prezantohemi me vajzat me radhë atë që të flasin të gjitha nga pak? Unë jam Ajla. Aha. Unë kam zgjedhur të futem në shkollën e baletit, sepse që kur isha e vogël, e kisha një pasion shumë të madh baletin, doja që të bëhesha balerin, edhe kur përzgjodha të shkolla e baletit, nuk mund të refuzoj. O, mos, e kemi përzgjedhur, ndërmjet të shumë të rapokur. Dhe sa bukur flet, të lumt, kur thuaj kur isha e vogël, sa e vogël ke qenë që të pëlqente të kërceje? Sa e vogël ke fituar? Ti kuptove pasionin tënd për baletin? Që 3 vjeç. E çfarë ndodhte, si e shprehje këtë pasion për baletin? Si ta ka treguar mami? Jo, nuk më ka treguar mami, thjesht shikoja shumë kërcime edhe balet klasik në telefon edhe në televizor. Edhe fiksohesh aty gjithkohës dhe doje pasaj të bësh edhe ti si ato. Po. Kërcimtaret. Më pëlqen shumë. Bravo. Kalojmë tek shoqja tjetër. Quhem Maria dhe kam zgjedhur që të futem në këtë shkollë sepse ka shumë disiplinë, është shkollë shumë e bukur. Dhe më pëlqen shumë baleti dhe kërcimi. Sa orë balet bën në ditë ti? Në ditë? Më gëmë të vërtetën, në? Që bën dy herë, vazhdojmë? Dy orë balet. Në mëngjes? Në mëngjes. Dhe ndë një herë, edhe kur mbarojmë mësimin, dy orë të tjera. Pra, para dite dhe në bas dite, me dy turne, dy orare, le temi, gjatë ditë, sepse kjo është disiplina, kur themi, ha? Sistematik edhe çdo ditë. Kërkon punë një balerinë e mirë, apo jo, si mendoni, është pak i lodhshëm? Verda. Baleti, kalojmë tek vajza tjetër? Po, është profesion i vështirë. Aha. Por? Por, neve atë pasion që kemi zjedhur, duhet të qëmë deri në fund. E ke zjedhur ti, apo ka dashur më të të bëshe balerinë? Jo, kam qenë që e vogël që kërkoja të bëja një balerinë. Aha. Edhe... Mami kishte dëgjuar për shkollën e baletit dhe më tha që të fusi aty edhe... Që ajo të mbështeti në dëshirën tënde dhe tha pa tjetër ti do shkosh në shkollën e baletit dhe për fatë të mirë ka plotësuar edhe kriteret, sepse në shkollën e baletit duhet plotësuar të kriteret, jo kushtë të më të shkojnë. Nuk e kanë baruar të të rodina. Sigurisht janë në fillim. To kanë përsëri, jo kanë konkursin e dytë. A, ka konkurs tjetër? Në datën, këto janë 22 vajza. Ne gjithmonë klasën e 4 e kemi një klasë para përgatitore. I japim shanse dhe mundësive fëmijët që kanë talent, mi që kam në shumë pasion kërcimin, por në një të nko, këto duhet të nështrohen një komisioni artistik të ngritu nga drejtoria e shkollës. Dhe nga 22 vajza, të themi të drejtën, kemi pasu dhe nga të vajza,
që janë paksa dembele, nuk e kanë kuptuar si duhet ato disiplina, ato punë sistematike. Ndoshta shiko, ato e kanë provuar dhe kanë kuptuar që nuk është rruga e tyre. E kanë pasur të vështirë për të vazhduar. Dhe nga 22 vajza, uroj shpresoj të jenë të gjitha, apo këtu e vendos komisioni. Pra në datën 13 dhe 14 qershor, këto vajza japim konkursin dhe në të njëjtën kohë ne kemi përsëri si një shkollë me dyert të hapura, i japim shanse dhe mundësive dhe fëmijë të tjerë që mund të jenë përsëri për të hyrë në klasë të 5. A, që mund ta, nëse ato i kanë parametrat e duhur pa diskutim, nëse këto janë me vërtetë dakord. Pra le të themi klasa e 4 është vendi ku ju vërtet kuptoni nëse doni të bëni balerina apo jo. Pra është ajo periudhë ku ju jetoni si balerina një vit të tërë, stërviteni njëse si balerinat, visheni si balerinat, pra jetoni si ato. Dhe gjatë kësaj kohe ju kuptoni në fakt nëse vërtet dëshironi të bëni këtë lloj jete, pra të jeni balerina edhe në të ardhmen apo dikush tjetër thotë ndoshta unë nuk e gjej vetën këtu, por do të zgjedh një profesion tjetër, gjithashtu të bukur. Pra është një kohë zgjedhjesh dhe një periudhë ku edhe ju zbuloni veten tuaj apo jo. Ju do ta vazhdoni, uroj. Ë? Apo do shohim si do dalim në test. Ha Gjensila. Unë kam përshtypjen që janë shumë të mira të gjitha vajzat që ne kemi sot në studio. Prezantohemi edhe me vajzën tjetër. Unë jam Gjensila. Do të bësh balerinë e madhe ti apo jo? Po, e kam pas pasion që e vogël. Që 2 vjeqe më duket. Më pëlqen të shumë baleti. Po kostumet e baletit i keni të bukura? Në po, shumë. Ky bëqelli që keni për shumë që ka shumë i bukur. Çfarë keni në një tjetër që u pëlqen? Sorry. Tash janë duke qepur, sepse do kemi një tjetër valz në datën 5 qershor. Po janë duke qepur jo paçka, po pullu paçka. Po, e çfarë jam? Këto që quhen paçka, këto që kanë veshur. Ose tutu, tutu baleti ose paçka. Ne kur kemi qenë fëmijë, paçka i quhen. Po, pullu paçka, pullu paçka janë më të gjata. A janë ato? Ja mësuam sa terma ka baleti. Mirë, atëherë unë ju uroj shumë suksese në të shfaqje që ju do të keni, le të themi në një farë mënyre. Por ndërkohë le të flasim pak për momentet e tjera të rëndësishme të shkollës së baletit, sepse keni qenë para pak kohësh në Turqi, Zhbela, me balerinat e shkollës së baletit, keni marrë pjesë atje në festivalin ndërkombëtar folklorik të fëmijëve në Turqi. Mund të bëj një pasazh të shkurtër të festivalit. Festivali i fëmijëve është një festival ndërkombëtar që zhvillohet çdo datë 23 prill. Në datën 23 prill të vitit 1920 ka qenë krijuar asambleja e parë kombëtare turke, ku shteti, ku populli turk mori dhe suverenitetin e tij dhe dihet që presidenti i parë turk ka qenë Mustafa Kemal Atatürk. Më vonë, mbas 9 vitesh, Mustafa Kemal Atatürk këtë fest i adhuroi fëmijëve. Dhe nga viti 1979, ky festival u bë tashmë u bë një festival ndërkombëtar, sepse qëllimi i këtij festivali ka qenë gjithmonë ato e kanë slogan paqen në shtëpi dhe paqen në të gjithë botën. Pra të gjithë fëmijët, të gjithë marrin pak a shumë, në mos gaboj këtë vit ne ishim faktikisht 30 shtete, por vite më parë 60, 70 shtete janë përfaqësuese të cilës marrin pjesë dënjësisë dhe përfaqësojnë çdo kuzhin. Ishin klasat e 7-ta dhe të 8-ta që performonin në këtë vallë. Faktikisht ky është një kolazh, është valla në garë. Unë këtu faktikisht gjithmonë në edukimin për mesarti do doja të falenderoj jashtëzakonisht shumë, ka bërë një ndihmë jashtëzakonisht madhe solisti të teatrit të operës i ansamblit, Gens Kastrati, ku do të ta falenderoja nga zemra. Dhe kjo kanë qenë e mbrëmjes gala. Dhe përderisa janë zënë të klasës 7 dhe 8, ka një limit moshor, që do të thonë deri në moshën 13 vjeç lejohen të marrin pjesë në zënësit. Që do të thotë kanë shansin vitin tjetër klasa 5, klasa 6 e kështu me radhë. Që të shkojnë në festival për të performuar dhe për të prezantuar atje, për të përfaqësuar Shqipërinë. Mirë, si doli Shqipëria këtë herë në këtë festival? Të them të drejtën, ne bëmë dhe një valle shumë të bukur, është valle Osman Takës, e cila është pëlqyer jashtëzakonisht shumë, madje në të vallet Osman Takës si kundët e djetë nga gojëdhënat, a i që është prisi, do me thonë që i cili ka qënë i dënuar për të ekzekutuar, a i ka thënë, qëfar dëshironi, i kanë kërkuar dhe i ka thënë, unë të duja vetëm të lua një vale. Dhe gojëdhënat thonë që ma të valën që a interpretoj ka që bukur, ju dhurua jetë. Mahniti. Ju dhurua jetë, ju dhurua jetë, ja falën jetë. Shumë e bukur, shumë e bukur. Që kështu është pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Me të vërtet ne kemi një folklor dhe unë këtu do doja të bëj një apel të gjithëve, sepse me të vërtet të gjithë shkollat homologe e kanë shumë të zhvilluar baletin klasik. Por ta them me pasrëti më të madhe, kërcimet popullore, motivet popullore të trevat të gjithë Shqipërisë janë me të vërtetë të mahnitshme, si nga kostumi, ashtu dhe nga motivet dhe mënyra. Është vërtet e padiskutueshme.
përdite më shumë. E kuptojmë, përdite më shumë i shijojmë, sa më shumë i bëjmë pjesë kudo në fakt e eventeve tona dhe janë praktikisht pjesë. Dhe mua më pëlqen kjo lidhje që kemi ne si popull me traditat dhe me muzikën tonë tradicionale. Dua të sjell edhe një tjetër material i cili bën një përmbledhje le të themi të këtyre momenteve të ndryshme që ju keni kaluar. Kemi vizituar, kemi qenë kryeministri sepse kanë një pritje madhështore që bëhet nga presidenti Erdogani, nga kryeministri, po presidenti, nga drejtori të RT, sepse është një festival i cili udhëhiqet dhe nga radio, siç kemi në radio televizionin shqiptar, ato transmetojnë live nga televizioni publik të RT-ja që është turke, dhe prandaj me të vërtet shkëmbejmë të dhuratat. Ja, le ta shohim të përmbledhur në një material. Shumë interesante, si kundur e patë në të gjithë muzet, po, edhe në varin, ku ndodhet varia i Ataturkut. Kjo është gjëja më e bukur. Kjo është gjëja më e bukur, sepse të them të drejtën, do më thëmë, përveç se ky festival të ofron ti që palosësh blerat e tua kombëtare, a i të ofron dhe ti që kosh kush është uqia. Në këto vit ne ishim në Ankara, sepse çdo vit festivali i shpërndahet në të gjithë qytetet e Mirë. Kështu që me shumë të argëtitje, me shumë të ne dashur kemi edhe një gjë të bukur shkollës baleti dhe të gjithë licet artistik, mos fundi ministra e arsimit i rikthen statusin kombëtar, që do të thotë mos fundi mbas 15 vitesh i rikthehet statusi që shkolla do të ketë benefite akoma dhe më të mira, do të ketë një autonomi më të plotë, si në infrastrukturë, ashtu dhe në mjetet didaktike, e kështu më radhë. Pra do të shkolla është kombëtare e baletit. E baletit. Aha, kështu quhet tani. Pra do gjithë shkollat artistike, ato shkolla që e fitojnë statusin kombëtar, sepse jo të gjithë mund ta fitojnë statusin kombëtar. Kështu që urime. Dhe shumë shpejt ne do të shkojmë edhe në Itali, në Parma të Italisë, do të bëja edhe një falënderim për ministrin e ekonomisë dhe të kulturës, do të inovacionit zotin Blendi Gonxhe, i cili me të vërtet do të na ndihmojë në mobilitetin, sorry, të transportit. Për ta mundësuar të gjithë aktivitetin në Parma, që është një tjetër festival folklorik që ne do të marrim pjesë. Shkëlqyer. Unë ju uroj shumë suksese edhe uroj që t'ju shoh si yje, të vegjël, të mdhenj, ndërkohë shkëlqeni në skenat tona dhe ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ka qenë kënaqësi. Faleminderit Zysh Bela. Faleminderit edhe ju uroj suksese në këtë vit shkollor, në provimet edhe shfaqjet që keni ndërkohë përpara dhe jeni gjithmonë të mirëpritur në studio. Falenderoj shumë. Një përshëndetje si kundër jemi mësuar në tabel. Balerinat e vogla. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishit këtu. Kemi publicitet, kemi pas pak. Jemi kthyer, do të flasim në këtë pjesë të dytë për një temë që me humor ndoshta do të thoni me kemi shumë pranë zemrës, sepse praktikisht është në lëkurë, bëhet fjala për celulitin, edhe është një temë e cila me siguri tërheq vëmendjen, ka interes, është një problem që shqetëson vazhdimisht, varet ndoshta shumë nga stili i jetesës, mënyra se si krijohet edhe niveli, le të themi, i celulitit tek gjithsecili prej nesh, po dim që edhe është edhe ka lidhje me trashëgiminë tonë, kështu që nganjëherë edhe nuk kemi shumë faj në lidhje me shfaqjen e tij. Po gjithsesi ne sot jemi këtu edhe për të mësuar disa metoda, teknika, mënyra se si ta luftojmë celulitin, aq më tepër që jemi edhe në një sezon kur bëhemi gati për stinën e verës, edhe sigurisht një paraqitje më e mirë, le të themi, është e dëshirueshme. Edhe pse edhe me celulit sot standardet po ndryshojnë edhe ne po flasim që të jemi të lira dhe mos shqetësohemi shumë për këtë fakt. Po gjithsesi, sa më mirë, kërkesa për të mirë nuk ka pse të bjerë. Atëherë, Eranda Shuaipi, është sot e ftuara jonë, është kampione e fitnessit. Mirëse erdhe Eranda. Mirëse gjeta. Eranda një model praktikisht sot, sepse merret me sport, bën një test të shëndetshme
Dhe për këtë arsye nuk ka celulit, apo jo? Mundohet. Mundohesh. Atëherë, unë dua ta nisim me rande me një grup intervistash. Janë zonja të ndryshme të cilat ne i kemi pyetur në lidhje me marrëdhënien që kanë ato pikërisht me këtë shfaqje në lëkur, e cila shqetëson pjesën më të madhe të rasteve, kështu që është momenti për disa konfesione celuliti. Le ta shohim. Jemi në prag të verës. Keni vuajtur ndonjëherë nga problematika e celulitit që pothuajse vuajnë të gjithë gratë? Edhe ajo është që kemi vuajtur. Me pak e me shumë kemi përballuar. Po tani kemi ngel aty ku duhet. Vazhdo jetë, mëngjes, haj një fetë bukë. I kanë gjitha gratë. Sidomos kur i shumë në këmbë, për shembull, inshallah nuk ju bëhen juve, se po nejte shumë në këmbë, krijojnë ato damarët. Për celulit, I think gjithë gratë kanë një çik. Po unë nga që jetoj në Florida, eci për ditë në bregdetje dhe them se jam okej. Jo, nuk i kemi këtë problem. Nuk është, edhe në qose i kemi, është diçka që me moshën, do përshtatemi, kështu që... Unë personalisht nuk e kam problem. Po tani po afrom periudha plazhit, detyrimisht që femrat mundohen më shumë të rregullojnë trupin në për palestra, në për këshu, po varet edhe me moshën, mosha tonë edhe si kur të bëjmë nga ato gjera, ta shi avash avash. Unë pak e shëndosh mbi peshi jam, po në një trajtim të math nuk i kam bërë se ja le moshës. Gjithmonë lëviz me këmë shumë. Largë alkoholit dhe ushqimin, unë gjithmonë jam vegetarian, konsumoj shumë vegetarian, kuptimin peshkun e ha, sepse jam nga i vënd nga Saranda, Delvina, Qamëria, por kujdesi nuk është frikë, që të kesh kujdes, që të arruash veten, se të mos fëmërat janë më delikate, sepse fëmërat shqiptare i kanë dëtuar zotit të bukura, të mira, të pastërta, në botë nuk i gjendot. Keni ndo pak të ulit dhe si e trajtoni atë? Pak kam. Përdor vrapin, eci edhe minimizoj pak ushqimin. Unë se trajtoj fare se për vetë ti nuk ha shumë, më qënë edhe sportiste. Kurse tani në pleqëri s'kam nevoj. Ushqimi është kryesori, edhe lëvizja, uj sa më shumë. Këto ishin përgjigjet dhe unë i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit në këtë voks, në fakt, për përgjigjet e tyre, shumë të lira, shumë të sinqerta. E mbyllin shumë bukur zonja e fundit, që tha sport, aktivitet fizik, tha ushqim, pini sa më shumë ujë. Tani nuk e di se çfarë t'i shtoj më këtë. Ja, ne do të ndalojmë pak më gjatë, kemi dhe një video tënde në cila në fakt natyroj që vëmendjen ku ti flet pikërisht për këtë temë, por së pari, përveç pjesës gjenetike, që atë se ndryshon. Atëherë Rudina, dua të ndërroj pak tek pjesa gjenetike, sepse është një mit kjo që celuliti është gjenetik. Po. Ky është lajm i mirë nëse është kështu, se dukesh ti e pafuqishme kur thua gjenetike, okay, nuk është gjenetike. Stili jetesës është, le themi që shkon në familje. Pra, një fëmijë i rritur në një familje ku ushqehen shëndetshëm prindrit, merren me aktivitet fizik dhe kujdesen që për atë çka vën në pjatë çdo ditë, edhe fëmijët do të rriten të shëndetshëm me këtë lloj stili jetese. Ndërsa gjithmonë kur nëna është mbi peshë, është stili jetesës ai që çon pastaj që dhe fëmia të jetë mbi peshë. Kështu që mua më vjen keq se ndoshta mund të jetë një gjë që nuk ju pëlqen njerëzve që kanë këtë lloj stili jetese, që tu thuash këtë gjë, por kjo është e vërteta dhe e vërteta ndonjëherë duhet thënë ashtu siç është. Unë kam një vështrim tjetër, nëse është diçka që varet nga ne dhe në këtë rast varet nga ne, pra nëse është lajmi i mirë, ne ka mundësi ta ekziston mundësia për ta korrigjuar. Pikërisht, ky është lajmi i mirë, pra që varet nga ne. Varet çdo gjë vetëm nga stili jetesës, kështu që është detyrë e jona si prindër që të edukojmë në familje prezat me jetesën e shëndetshme. Pra edhe njëherë për t'i përmendur çfarë përfshin, le të themi, një jetesë shëndetshme në këtë rast për të shmangur sa më shumë ose për të pasur një celulit sa më të... Kryesoria gjithmonë është regjimi ushqimor. Duhet të jetë gjithmonë një regjim ushqimor i balancuar. Makronutrienti kryesor i dietës tonë duhet të jenë gjithmonë proteinat. Karbohidratet duhet të reduktohen sidomos në rastin kur kemi shfaqje të theksuara të celulitit, sepse karbohidratet mbajnë në lëkurë ujë dhe çdo gram karbohidrat mban 3 gram ujë me vete dhe kryon ato lëkurat e portokallit që kryohen në hapësira ndërqelizore, që se ke parasysh. Do më thënë, gjithë sheqeri, i cili nuk përdoret nga organizmi si energji, depozitohet diku në formën e dhjamit. Dhe celuliti kryesisht është tre probleme. E para janë qeliza dhjamore të depozituara kryesisht në këmbë dhe glutej dhe vite. E dyta është një qarkullim i gjakut i cili nuk bëhet siç duhet, sepse
ndoshta rrim gjatë gjithë ditës ulur në tavolinë, para kompjuterit, ose kemi një stil jetese shumë sedentar, nuk kemi kohë të bëjmë aktivitet fizik, dhe në këtë rast unë do sugjeroja që sikur faret mos keni kohë, të paktën gjysmë ore ecje në ditë duhet ta bëni. Domethënë është taksative, duhet të jetë në jetën e çdo njeriu gjysmë ore në ditë. Pra, më shumë se sa, domethënë mes ushqimit edhe mungesës së aktivitetit fizik. Cili është shkaktari i cili dominon, le të themi, mes të dyjave për pasqen e celulitit? Gjithmonë ushqimi është i pari. Ushqimi është i pari gjithandaj. Por edhe aktiviteti fizik nuk është për t'u neglizhuar. Nëse nuk kanë kohë vajzat dhe gratë që të bëjnë gjysmë ore apo një orë ecje në ditë, edhe 10 minuta pas çdo vakti do të ishte shumë efektiv. Do të thonë, hëngrë drekën 10 minuta, 10 minuta lëvizje. Kur përmendëm pak më herët karbohidratet, çfarë përfshijmë këtu? Karbohidratet janë sheqeri, por dhe të gjitha drithrat të cilat pastaj shndërrohen në sheqer. Është mielli, është makaronat, rizi, patatet. Karbohidratet e mira pastaj vijnë nga zarzavatet, nga frutat. Frutat duhet të jenë gjithmonë të stinës, duhet të hahen gjithmonë me moderim, mundësisht me gjithë lëkur, mundësisht të plota, jo të grira në përblendera ose të shtrydhura. Bukur. Unë dua të sillësh një video jotja në fakt, e cila na ngacmoi edhe një herë. Pak a shumë jemi në të njëjtën këto gjëra pak a shumë që i përmendëm tani, po kutia ty flet pikërisht, i flet ndjekësve të tua në Instagram në lidhje me përvojën e tyre me celulitin dhe si ta luftojnë atë. Le ta shohim pak dhe më pas do të kthehemi këtu për të dhënë disa këshilla të drejtë për drejta, teknika ndoshta se mund të punojë me celulitin të veçanta. Përveç ushqimit edhe aktivitetit fizik. Çfarë mund të shtojmë tjetër, le të themi, në këtë betejë të madhe dhe të pandalshme me celulitin? Le ta shohim. Se ke këmë me shumë celulit, kjo video shkon për ty. Kur ke të bësh me këmë që janë shumë të prekura nga celuliti, gjëja më pa kuptim që mund të bësh është i stërvitësh ato me qëllim kryesor rritjen e muskujve, me pesha të rënda dhe përsëritje të ulta. Kjo do të ishte një stërvitje absolutisht e pasuksesshme, sepse do të nxiste prodhimin e mbetjeve metabolike, acidi laktik, dioksidi karbonit, duke përkeqësuar situatën. Pikërisht sepse në rastin e këmbëve tuaja, sistemi i qarkullimit të gjakut dhe sistemi limfatik nuk funksionojnë siç duhet për t'i larë ato mbetje dhe për t'i nxjerrë jashtë. Rezultati është që as celuliti, as ritencioni hidrik dhe as muskujt nuk do të përmirësohen. Për këtë arsye duhet t'i stërvisni me ngarkesa më të lehta. Një tjetër gabim i madh do të ishte t'i stërvisësh me pesha të lehta, por pa i impenjuar realisht për të mos i përkeqësuar. Gjithja është një stërvitje që përmirëson qarkullimin e gjakut, përmirëson sistemin limfatik dhe po, përmirëson edhe muskujt e këmbëve. Muskujt mund të stërviten, kapaciteti aerobik mund të stërvitet, madje dhe aftësia mund të përdorim audio sepse praktikisht e morë mesazhin. Pra, edhe mënyra e të stërviturit në palestër ka sekretet e veta apo jo? Ka sekretet e veta, sepse siç po e thoja edhe në video, nëse ne i stërvisim ato me qëllim për të rritur muskujt, pra me pesha të mëdha me në zaurim, mund të shkaktojmë në këmbë acidin laktik, që është një mbetje metabolike e cila nëse nuk qarkullon siç duhet sistemi limfatik, nuk bën siç duhet larjen, le ta themi kështu me termat të tjerë. Siç e shpjeguam shumë mirë në video, po si duhet të jetë në fakt? Si duhet të jetë? Sistemi limfatik nuk është si sistemi qarkullues i gjakut që pompon zemra dhe gjaku qarkullon në të gjithë trupin. Sistemi limfatik funksionon pak a shumë si një enë me ujë, që nëse ti e kthen nga njëri krah, uji shkon në atë krah. Domethënë, nuk është tamam kështu, po egzagjeroj tani për të dhënë idenë, domethënë që nëse keni këmbë me celulit, për shembull, një ushtrim që mund të bëni shpesh edhe në shtëpi tuaj apo në divanin tuaj kur jeni duke u çlodhur është që të shtrijeni dhe të mbani këmbët pak të ngritura në mënyrë që të qarkulloj ky sistem limfatik dhe të bëj shkarkimin e ujrave të tepërt. Prandaj edhe një nga zonjat në intervistë aty tha që kush qëndron gjatë në këmbë e ka më të theksuar. Kush qëndron gjatë në këmbë, kush qëndron gjatë edhe ulur në tavolinë, sepse edhe kështu këmbët gjithsesi janë të varura, si themi. Dhe po ta shikoni, ndonjëherë në fund të ditës mund të gjeni kavilje të ëntura me ujë ose e gjitha kjo ndodh për shkak të mos funksionimit siç duhet të sistemit limfatik. Por sistemi limfatik mund të stërvitet, njësoj si muskujt, edhe sistemi limfatik mund të stërvitet. Pra, me stërvitje në palestër, me ushtrime që rrisin qarkullimin e gjakut në ato zona, ushtrime në për shembull leg pressi që janë këmbët gjithmonë të ngritura dhe shkarkon poshtë, janë disa gjëra teknike për kë shkon në palestër. Për ata që nuk shkojnë në palestër, gjithsesi biçikleta është një ushtrim i mirë, i cili rrit bën një lloj lavazhi dhe ai të
të mbetjeve që janë të këmbët. E qartë. Dhe ujë ndërkohë nga ana tjetër kombinuar 6 ditë kohë. Ujë duhet të jetë të paktën minimumi 2 litra ujë në ditë. Okej. Okay. Nuk duhet neglizhuar sepse shumë rëndësishëm. Jo, nuk duhet neglizhuar. Në momentin që juve keni hetje për ujë, atëherë është tepër vonë. Do thotë që në atë moment ju jeni gjatë hidratuar. Pra në atë moment je hidratuar. I dehidratuar. Në momentin që ke etje, je i dehidratuar dhe është tepër vonë. Pra duhet të pish ujë para se sa të kesh etje. Shumica e njerëzve pinë ujë vetëm kur kanë etje dhe ndodh që pinë shumë pak. Ose janë jashtë për shembull dhe mund të pinë pije me sheqer, pije me gaz që janë absolutisht shumë të dëmshme dhe vetëm mund ta përkeqësojnë situatën. Është qartë. A përmirësohet celuliti sepse dikur është thënë që celuliti nuk ka shpresë. Celuliti mund të përmirësohet dhe celuliti mund të zhduket totalisht. Të absolutisht po. E gjitha ka të bëjë me qeliza diamore. Nëse ju mbani një regjim ushqimor të balancuar. Funksionojnë edhe ato. Masazhet anticelulit funksionojnë. Kremrat anticelulit funksionojnë, në qoftë se janë të formuluar siç duhet, sepse rrisin qarkullimin e gjakut në atë zonë. Pra ai fërkim lokal që bëhet në atë zonë, rrit qarkullimin e gjakut aty. Dhe në momentin që ti je në deficit kalorik dhe je duke ngrënë më pak se sa kalori trupi ka nevojë për të jetuar, trupi do shkoj ta marrë pjesën tjetër të kalorive që i mungon nga një pjesë e trupit, nga një pjesë diamore e trupit. Në momentin që aty është qarkullimi i gjakut më i nxitur, si më thon, do shkoj ta marrë aty. Dhe duke u zvogëluar kështu që liza diamore apo disa prej tyre dhe duke u eliminuar totalisht, sigurisht që zvogëlojnë atë efektin e lëkurës së portokallit. Në momentin pastaj që jemi dhe të hidratuar dhe lëkura ka marrë edhe nga jashtë atë ato lëndët që mund ta ndihmojnë për qënë më e lëmuar, më me shkëlqim, pa tjetër, celuliti, nuk ma eqë njëri nga mëndja që celuliti, dhe kam parë raste me dhjetra, me qindra vajza, që celuliti është dukur. Kam pasur ndryshim. Po, absolutisht. Kjo është një lajmë i mirë dhe të gja motivues. Më vjen keqë nuk e kam sjell, më vjen keqë nuk e kam sjell këto, po kam pasur dhe... Kam pas kam në telefonin tim, por nuk e solla tani për ta provuar. Një vajzë e cila kishte celulit të theksuar, dhe pasi ka ndjekur këtë videon time, më ka shkruar, i kam dërguar artikullin që unë kam shkruar, i kam dërguar artikullin që unë kam shkruar në 360 gradë si ta luftojmë celulitin, e ka zbatuar dhe pas një muaj më ka dërguar foton e këmbëve para dhe mbrapa, dhe është një ndryshim, do ta publikoj sot në rrjetet e mia sociale në story. Do të çojmë dhe aty, po jo, ky është lajm i mirë për gjitha, pra kush ka vullnet në këtë rast ja del. Absolutisht. Edhe mund të luftohet edhe ai që konsideroj si i pamposhturi. Historikisht celuliti. Çdo gjë mund të luftohet celuliti, mund të hiqet djami tepër, mund të kthehen format që keni pasur kur ishit vajza edhe pas lindjes. Absolutisht çdo gjë është. Unë njoh vetëm do vullnet të gjitha. Patjetër që do vullnet. Ne kemi shembuj të grave që janë 50 vjeç, 60 vjeç, edhe më shumë, edhe kanë një fizik për t'u admiruar edhe nuk është se mosha, po jo po kam lindur, këto janë të gjitha justifikime. Nëse ti dëshiron, ke vullnet dhe impenjohesh, ja arin, pa tjetër. Të falenderoj, Eranda, për këto këshilla që na solle, do t'jemi me siguri edhe herë tjetër në program për të folur gjithmonë, për këshilla dhe për motivim të tillë kemi nevoj. Vazhdimisht, do të ndajemi këtu në këtë pjesë të dytë, kemi publicitet, kthehemi pas pak. Jemi këtyre në studio, unë do të prezentoj me njerë të ftuarën tonë, është Denisa Kele, pedagoge në Fakultetin e Teknologjisë Informacionit dhe gjithmonë flasim për temat e teknologjisë të inteligjensës artificiale, sidomos fundmi. Unë duat të sjell historinë e cila e ka bërë të gjithë në fakt të diskutojnë këto ditët e fundit, është historia e Scarlett Johansson, aktoria e madhe, e cila tashmë është duke akuzuar ChatGPT-n dhe CEO-n e saj, Sam Altman, i cili nuk është treguar korrekt dhe duket se i ka vjedhur praktikisht zërin asaj. Le ta dëgjojmë pak deklaratën publike që ka bërë ajo për të kuptuar më mirë historinë. Shtatorin e kaluar, mora një ofertë nga Sam Altman, i cili donte të më punësonte për të dhënë zërin e ChatGPT, pasi zëri im do t'i ndihmonte përdoruesit të ndiheshin më familjar. Për arsye personale, e refuzova ofertën. 9 muaj më vonë, miqtë e mi, familja dhe publiku i gjerë vunëre se sa shumë i ngjante zëri tim sistemi më i ri quajtur Sky. Zoti Altman, mandje nën kuptoj se ngjashmëria ishte e qëllimshme, duke postuar në Twitter një fjalë të vetme Her, një referencë për filmin në të cilin unë bëja zërin e një roboti, Samantha, e cila krijon një marrëdhënie intime me një njeri. 2 ditë përpara se të publikohej demonstrimi ChatGPT, Zoti Altman kontaktoi agjentin tim, duke më kërkuar që ta rishqyrtoja propozimin. Por përpara se të komunikonim, sistemi u bë publik.
U trondita, u zemërova dhe u detyrova të punsoj një avokat i cili shkroi dy letra Altman dhe OpenAI. Rrjedhimisht pranuan pa dëshirë të heqin zërin Sky. Në një kohë kur të gjithë po përballemi me deepfakes dhe mbrojtjen e identitetit ton, pres zgjidhje dhe miratimin e legjislacionit të duhur për të ndihmuar në sigurimin e mbrojtjes së të drejtave individuale. Ja, në farmëri që tregon për këtë histori, pra çfarë ka ndodhur konkretisht dhe cili është rreziku? Në këtë rast pse është shqetësuar aktoria? Praktikisht Scarlett Johansson në këtë letër që ka drejtuar, ka përshtjelluar, mund të themi, të gjitha ato problematikat që neve kemi kaq kohë që i diskutojmë. Pra që tashmë nuk ka regulator të inteligjencës artificiale dhe neve kemi parë raste padyshim sporadike, po edhe të përditshme ku personazhe të njohur, edhe personazhe universale, pra edhe aktor të njohur, kanë qenë prej e deepfake-eve, pra të videove të krijuara me inteligjencë artificiale ku ti mund të ndryshosh fytyrën, ku mund të ndryshosh ndoshta një deklaratë apo të gjitha. Ndërkohë, për çfarë është kërkuar zëri? Fillimisht, duke qenë se filmi Her, kam përshtypjen se shumë nga ne e kanë parë. Është një film që është totalisht futurist dhe i bërë para shumë vitesh, por ndërkohë që ka shpjeguar, mund të them, në mënyrë perfekte të ardhmen dhe situatën që po ndodh tani. Pra praktikisht po. Dhe ajo ka bërë rolin e personazhit kryesor, po. Dhe padyshim që kanë dashur zërin e saj, duke qenë se ka personifikuar ndoshta në një ndër. Kanë dashur zërin e saj, pra për ta përdorur në ç'formë? Kanë dashur zërin e saj për ta përdorur si një asistent chati. Pra në momentin që ti kërkon një informacion të caktuar dhe e dosh informacionin ta marrësh në mënyrë vokale, ti thjesht klikon që e dua në mënyrë vokale dhe aty informacioni të shpjegohet dhe është me zërin, është zëri dhe pa dyshim që bëhet atraktive, sepse ndoshta të duket sikur po flet me personazhin e filmit Her, që neve e kemi parë. Ndërkohë ajo nuk ka pranuar ta jap të drejtën e zërit të saj të përdoret sërish për diçka të tillë, për një shërbim të tillë. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ata, edhe pse ajo ka refuzuar, kanë realizuar një zë pothuajse të ngjashëm me të saj. Kanë bërë një ndryshim të vogël, por që aktorin i hedh në gjyq tashmë dhe të nis një çështje ligjore me fakt që janë dhe shumë personazhet e showbizit të huaj, të cilët janë kundra inteligjencës artificiale, sepse padyshim ata mund të them që mund të jenë ndër më të prekurit e të gjithë kësaj industrie. Pra, të gjithë përpiqen që o të montojnë ose të bëjnë deepfake me ose me presidentin ose me e gjithë shqetësimi ky është. Dhe duke qenë se tashmë kemi parë edhe zgjedhjet elektorale që janë në Amerikë, një ndër shqetësimet kryesore që ndoshta edhe të gjithë senatorët janë duke e folur, është padyshim vendosja e rregullatorëve, sepse ne pamë për shembull që vetëm para një dy javësh ishin bërë deepfake të personazheve si Biden me Karolinën, me një deepfake që tregonte që në momentin që Biden do fitonte, komplet e gjithë Amerika do shkatrohej dhe komplet i gjithë sistemi financiar amerikan do shkatrohej. Që do të thotë që ti i jep një lloj mesazhi. Pra, jemi në një moment që ChatGPT-ja është nën kontroll apo po del jashtë kontrollit. Sepse edhe lajmi më i fundit që edhe para disa ditësh ishte që personazhe të rëndësishëm në kupolën e ChatGPT-s janë duke dhënë dorëheqje. Pra po largohen. E vërteta është sepse ata pretendojnë dhe besojnë që fryma e ChatGPT-s nuk po shkon sinkron me vlerat e njerëzimit. Kjo është e vërtetë. Pra nuk ka kujdes, nuk e akuzojnë drejt për drejtë CEO-n e saj për dëshirë ndoshta keqdarëse ose por pakujdesi kryesisht. Pra që nuk është i kujdesshëm në mënyrë që të shkoj paralel pra njerëzimi, zhvillimi i njerëzimit me ChatGPT-n që duhet të jetë në ndihmë të tij dhe jo ta dominoj dhe ta. Është shumë e vërtetë sepse nëse deri para pak muajsh, unë nuk e di nëse kam thënë këtu në studion tënd, që duke pak si teori konspirative deri para pak muajsh, por një ndër teoritë ishte që pikërisht Sam arsyeja që pse Sam Altman në ato kohë dorëheqje, ishte sepse ai kuptoi që të gjitha këto large language model, pra i gjithë kjo gjuhë programimi, ka filluar dhe të ndjej. Pra ka kaluar kapacitetet e asaj që vërtet ata mendonin se ishte në gjendje të bënte. Dhe mendohet që ky është një ndër arsyet që ai dha dorëheqje në atë kohë. Që u zëvendësua më pas nga Mira Murati dhe u rikthye prapë në kompani. Pra janë duke ndodhur disa kanë përshtypjen situata dhe neve ndoshta dim vetëm atë majën e icebergut. Mm-hmm. Shumë mendoj që janë duke ndodhur disa situata që të gjithë të procesin që deri diku neve na është dukur teori konspirative e gjitha që mund të ndjejnë, ndoshta në një moment mund të jenë të ndërgjeshëm që ekzistojnë, ndoshta pastaj do vi dhe momenti që ata mund të vendosin për ne.
dhe kjo është e rrezikshme. Kjo është padyshim që është e rrezikshme. Sa i druhen të gjithë, le të themi. Po, sepse... po duket se nuk ka kontroll për momentin. Problemi është që ket një zgjidhje në këtë situatë. Problem vetëm rregullator qeveritar padyshim që janë munduar që të vendosen tek tu, por shikoj edhe një lajm që te Bashkimi Evropian po është duke ju ofruar totalisht kësaj pjesës rregullatore për inteligjencë artificiale, por çështja është që padyshim neve tani jemi në një moment dhe pse mund të them që ndoshta faji në thonjza, është totalisht i gjithë atyre që e programojmë. Sepse inteligjenca artificiale në vetvete është si një fëmijë dhe normalisht ajo do mësoj çdo gjë që ti programon asaj, pra çdo gjë që ti vendos asaj. Dhe në qoftë se dashakeqësia apo papërgjegjshmëria, se nuk dua të them dashakeqësi, papërgjegjshmëria e atyre personave që janë në krye të komplet këtij procesi është kaq e madhe saqë ta mësojnë dhe ta edukojnë që të bëj keq. Pa dyshim që do vi një moment që do të bëj keq dhe do ta kthehet të gjitha në bumerangun tonë. Dhe neve nëse shikojmë në këto momente, sikur themi të bërit keq, nëse bëhet fjala për një fuqi të tillë me për shembull po, për masa të kësaj natyre, është më rrezikshme se bomba. Nuk është i largë. Mua më pëlqen një shprehje që ta Elon Musk, se ta inteligjenca artificiale ka shumë më rrezikshme se bomba bërthamore dhe unë padyshim që e mendoj këtë gjë. Nëse shikojmë tash e gjithë pjesa mënyra se si programohet, unë nuk po shikoj ndonjë aspekt pozitiv apo optimist, në sensin që po programohet që të jetë kompetitive, që kush do jeta i shteti që do mbaj stafetën e inteligjencës artificiale. Pra nuk po mësohet që se si neve ta programojmë për ngrohen globale apo për zhvillimin e. Po, punojnë më pak, të vënë trurin e tyre në përdorim gjithnjë më pak dhe t'ia lënë gjithçka. Po, janë duke zhvilluar të gjitha në mënyrë kompetitive. Duke nisë, nëse nis një garë e tillë është e frikshme, është e rrezikshme. Është e rrezikshme, sa i dim që shtetet ato që janë lider tashmë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina dhe pastaj Bashkimi Evropian. Dhe e gjitha gjërat çfarë po mundohen të bëjnë është kush do jetë shteti që praktikisht do jetë lider për sa i përket industrisë inteligjencës artificiale. E qartë. Ti personalisht ChatGPT-n aktualisht për çfarë e përdor? Shikoj, kjo ChatGPT-a 4.0 në fakt është shumë interesant, të them të vërtetën, sepse përveç shpejtësisë, që është shumë herë më i shpejtë se të dyja çatet para ardhse, ka edhe disa aplikacione të tjera. Për shembull, në momentin që ti vendos një fail shumë të madh, pra që është një fail, nuk e di, me 50 faqe apo 40 faqe, dhe ti do thjesht të bësh një summarize, do të bësh një përmbledhje të gjithë këtyre faqeve, thjesht përdor çatin e vendos dhe të bën përmbledhje totale të ose për shembull në momentin që ti je jashtë dhe fotografon menun e një restoranti dhe ndoshta është në një gjuhë të huaj, thjesht i thua që ma përkthe. Dhe fillon edhe ta përkthen. Do të dish historinë e një ushqimi për shembull, apo çfarë përmban ky ushqim. Të fillon edhe ta shpjegon. Pra praktikisht është bërë një shok i ngushtë. Një fotografi një luleje dhe ajo të thotë më njëherë se çfarë lule është, do vëqë të rrish të marrësh ato aplikacionet më vete, ti blesh për të pasur informacion mbi bimët edhe mbi trajtimin e tyre për dikë për shembull që është i pasionuar pas kopshtarisë, me ChatGPT ku i ke të gjitha ti e merr dhe këtë informacion. Po, sepse ka dhe informacion shumë herë më të updetuar se sa të dyqatet para artëse. Pra, praktikisht është një asistent, sikur ti ke asistentin tënd me vete në të gjithë kohën që udhëton, apo je në shtëpi apo në punë. Po mbesoj që kjo është pjesa e bukur edhe pjesa tunduese. Kjo është pjesa e bukur, e vërtetë është. Nga ana tjetër, ajo që është e rrezikshme nuk duket edhe ndoshta po kalon pak pa marr vëmendjen e dur, po që besoj që do duhet të kthehet në një problem shumë shpejt, me ç'po duken edhe gjërat, në fakt, sepse edhe për hir të kontradiktave që ka brenda dhe në drejtim ChatGPT-a, me ç'po duket edhe nga këto lëvizjet e fundit. Po do të jemi sërish këtu herë tjetër për të folur, të falenderoj shumë. Të falenderoj shumë. Denisa, faleminderit për informacionin. Dashur miq, faleminderit edhe juve që na ndoqët për sot, do të takojmë sërish nesër. Kalofshi.